Teuta Basket ka zhvilluar mbrëmjen e së shtunës, ndeshjen e radhës me Tirana Eagles në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Takimi është luetur në ambient të pallatit të sportit Ramazan Njala. Ndeshja ishte parashikuar të fillonte në orën 17, por për shkak të fushatës së vaksinimit anti-Covid që po zhvillohet në Durrës, i gjithë programi i ndeshjeve të planifikuara u shtyi me 3 orë. Kjo bëri që takimi të niste në orën 20. Djemtë e Teuta Basket luajtën mirë duke kryesuar gjatë gjithë ndeshjes dhe duke fituar përballë Tirana Eagles me rezultatin 118-72.